para besuarisë së sot një unë ka. Allah i gjë bëtësisë, sa të me dhe në shkavogë, mësë të mura kure kore. Po shalojë. A barë me zbote vërë të të shumë. A po shetire. Po shalojë, ta a kohë dhe të a ti marë. Po nëhoj, pak shumë e këmë marë, të që të shumë. Të kërë një unë një strezit. Për në thirë ndosë. Për stres, jo i stres. Dhe e rusë, të në gujna. Një zhuj hasor një akon, i vëllë jokë. Pa që ma shkujmë të Elia shku. Elia shku të punu në dishka erë. Elia tha i morë me qitë mikin, me shku në dorë se më stres. Pa i ma shkë shku në dhe. Tha po, mundësisht. Ta e në marak në tirë që të borë, tha. Më në orë ndorë së me qirë si të borë. Vëllohi, tha shumë, nuk kom qirë si të borë. Pa e më shumë një pu, unë e kom. Pani. Pani, tha bile në. Mësë me zgotë shku. Ba ta me qirë si të borë, për të ishin bajraktora, ajo unë aty. Dhe bajraktora. Kur hini më rëndëm kjo, vërë gjithë dhe në bajraktora, më është vëllë dhe në bolë të gjokë. Krak. Mëra bo bajraktora, mëra. I shodhë volti me të nukë, a i përmë bëna i zhuja thuzëre. Ashtu kështë ta shali që kumë. Ja, bërë aktuar i kur, dërnë që vëtë. Zërë jo më lorë. Ashtu mërë se për nësë i me të nukë, ma ishtë të në shpaqurë. Dulli. E i shumë të rje zoni, shkoj ke një unë i pak maj gotë. I shko me një qollë në zezë. Dëmë stejë që të zeza e pak piqere i shko si... Si i vrukt. Si i vrukt. Mbrolan. Pe këshyra lirë, aftër të tjerë të bëja ju. Unë e sa shtamusit. Ale, të hoj, e kishë se për onër. E është me ditë që shëtë të këshyra një onër. Veç pa prejt të e deli ashtë nëse e kemon me i ka porë. Shurë. Se t'i shku në dorë, së mëse valo ishtë pa prejt me doli ashtë. Në mëma, për që në kraj ki në këtëna. E ka këshyë. E shë të bëjnë i më rëndë ku. Pa e një dytër s'ka bo, tha, a jeti ali Krasniqi. Po e vend, ma dojë. I drënjusit. Po, ma dojë, vet i drënjusit. Daj për i të tu. O, bëtë bëgët për e se se vëllohi. O, zëtë në thamë rëburë, o të rritë nejë rëburë. Rritë nejë rëburë. Se të zotit dhe. O, të rritë nejë rëburë. O, zëtë në rëburë. Në kofë të jeli Krasnici i Drnusë. E vlaj Ferizi të thamë sopë temet, po të kom një hërë. Ata sopë, për thëshin... Fotës. Fotës. Kjo Alia ka morë dëllash. Që është? Ta në shukë të temët këmë po e jashë e zhjotë në shimë po. Kur? Jo, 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 pas ke morë dalasë. Që? Jo, valoj, ta. Valoj, e në kohë të e li Krasnici. E drënë usë, ta në shukë të temët po të komë. Vo të këmë të zhjime në konë, që jo, valoj. Po para se mi a thonë këto fjollë, për me bëmaj të amonë si të këshyrë. A vëndë që për të hëngë shbukë ka dole? Aj, për në gojnë gjinja, ata adishin që sënë për mërë në veshë në zveti, a kë, a lija nuk e dike, se shka më të thonaj. Ma të gjonë bërë, si kesë më të thonë. Kapa, kapa. Te në kofshë ali Krasni që të tha, strati herë. I sopë temet këmë po, jo më është të këmë përgjime në akonë, që valoja shpirë nuk të dinë. Një unë i piqa shpirë ta. O, Vaceli! Ja, ja. O, Vaceli! Ta, sënini i kuptu. Jo më në kajtë jemi kuptu për kështë. Që që valoja kur që më konë shokë tina. A pake, a laj pake. Ta, kërë mërë në mërë si sënë pa kuptuarë, pelonë dhe pak alirë. A ishe komune veta me ishe. Ta ja, ja, kështë për më kujtuar dhe shti, ta shtje më në si më konë. Ja, ja, nja që me, nja ka që kërë më të të bashkë. Do, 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 i, u, o, zi, u, tu, në gjindë, ja. Ta, ma cjeli, ju i thëri ma mija, bre. Ta,
se sune ki, sune, me thonë se sune ki kuptu i i ke ketë, po sune i një morë veshtë, ose ju i sune ma mirë sa udhë, na i thomë, sobë e burrave. E ju i thoni sobë kur rini aty me grohë. Po, dhe aty kur rini me grohë, që shi thoni? Ta i thomë qili e bala bod mirë, që thoni. Më shiru? A leta, oj. Se shkam fine mu, dhe ti. Po, da mos. Qyre unë japonsh atina, japonsh qire që nuk dhe dona ka laj me tonë për nga kojt në onët nga kojt në dyrë. E që tashti para 4 dite me ganinë murën të shpia. E shumë bimë sa rekë, por rrimë pa bojmë ma betë. Tash, a bon me alitë të varasinëm në i bastonë, në i varak të i pje për një. Jo, për e tha për nuk bon, të tha nuk në bimë bastonë. Për jo, së më tha. Të e djarë aty për ma bon me djarë i mirë, më në prej për një të zinë bastonë. A bon, të në shirë. O, pa fa djarë i mirë. Pa shë një. E lutë. Jo, me në zërë një certifikot se aj, vëllohë, jo është ham komptari mirë, ham shëqë mirë, ham është ta në drejkohë pa shëmë, asë nuk prejket. Ma i vjetër është shumë se na, nuk prejket bre. Ja thoni fjallë kur nuk ajo në. Po po shkumë, më në shërë, zërë me në zërë një certifikotën. Tak në lirë. O, tu më tje dhe një shtë më tje. Shëtë e orë, të është këmohet bre, me nëzirë një certifikat të lindje, që. E ti, unë e një zhvajnë për t'jo në më kanë lindjë për t'jo. Ma, po. Ta shë, a nëzirë shpeti, a unë e pesh, për pesh minuta, jenë që t'u pritëm ti mua, e ta një pim ka i kohë. Po dhe unë, a që ti ma më në nëzirë, se t'u banë. Drejta atje kura shkua ti, oj që i konë qyra, që shthirë është e Ali Ramadoni. Ali Ramadoni, ato Ali Ramadoni, që në gjojnë janë zë aty, Ali Ramadoni, ku? Kjo Ali Krasnici. Që më përshinë, këshë më banë, që më këmë bërinë djerë i ashtë. Po, ba që Ali aje, së në përgjojnë, vallohet. Këshë më shë në përgjojnë, për skobra Ali Ramadoni, kërpun sonë këtu, Seftirën, së në përgjojmë në omëzën, në omëzën në omëzën e omëzën. Vaj pa kujtër që omëzë, adi? Njume në omëzën, së punë me gjithë bëtësirën. U është ka përnë njume ati hajvani, që ati ishe shë komunë. E ti njume të. Po e vella krejtë. Azire, ali jo ma shë për njubi njume në omëzën, është që tonë ma. Tonë është njume, së është njume. Gjordim. Hajde. Hajde. Hajde, Vasilo. Hajde.